Librarit e qytetit janë pasuruar me të tjerë tituj të rinj librash nga letërsia shqiptare dhe ajo e huaj. Shkrimtari dhe historiani britanik Jason Godwin vjen me librin e tij të pestë Klubi I Baklavas, përshtatur në Shqip nga Fari Laçka. Libri vendos ngjarjet në vitin 1846, kohë kur perandoria po përjetonte ditët e saj të fundit. Autori është vendos skenën e rrëfimit nga pallati I sultanit në rrugët e kryqytetit Osman që gëlonin me të huaj të gjitha komësive. Të tjerë libra të rinj të këtij autori janë Pema e Jeniçerve, Guri I Gjarprit, Portreti I Berlinit, Syri I Keq e tjerë. Librat e tij janë përkthyer në 40 gjuhë të ndryshme të botës. Libri Unë mund të të dobësoj, nga Paul McKenna, I jep më së miri përgjigje dilemave të tilla të lidhura me obezitetin dhe mbipeshën. Për lexuesit është një sukses I garantuar në 70% të rasteve, ku disa teknika psikologjike shumë të përparuara do të mund t'ju ndihmoni në humbjen e peshës në mënyrë të vetvetishme. Autori hipnoterapist anglez ka mbrojtur doktoraturën në shkencën e sjelljes dhe ka praktikuar programim neurolinguistik së bashku me doktor Richard Brandler, njëri nga themelusit e shkencës së zhvillimit personal. Është një libër me 7 kapituj shoqëruar dhe me një CD të veçantë. Romani Qytet e Letre nga John Green, I përshtatur në Shqip nga Agim Doksani, është një tjetër botim I ri në libraritë e qytetit. Është ky një libër mjaft I vlerësuar ku humori I holl ndërthuret me idhërimin e thellë. John Green shquhet edhe në gjininë e prozës. Tek ne është bërë I njohur me romanin Faji në yjet tan, botuar përpara disa kohësh.